Shëndetje të gjithëve miqtë së bashku në Sot Live në Shqipëri, drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore. Ilir Meta, bashkëshortja në proces divorci Monika Kryemadhi, baba Elisa Xhixhos dhe Ema Çoku ndodhe në gjykatën e posaçme ku pritet njihen me masën e sigurisë për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Mësohet se Meta është përplasur me kreun e SPAK dhe dy prokurorët e tjerë. Seanca do të rinis në orën 13:30. Edhe Monika Kryemadhi sulmoi tre prokurorët Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja se brenda gjyqit bën show, duke shfrytzuar situatën me saj dhe Ilir Metës. Sipas saj, prokurorët nuk bëjnë asnjë hap pa pyetur Edi Ramën dhe gjithë kjo bëhet për të hequr vëmendjen nga skandalet e tjera. Departamenti Amerikan i Shtetit e komentoi arrestimin e Ilir Metës, duke thënë se SBA mbështet për parimin e Shqipërisë drejt sundimit të ligjit përfshir përpjekjet e SPAK për të ndjekur penalisht korrupsionin e nivelit të lartë. Vjera pensioniste Ilir Metës është pjesë e fshehjes së burimit të ardhurave të tij dhe Monikës. Fatime Kryemadhi arkëtoi rreth 846.000 euro në bankë, ndërsa për 8 vite në llogarinë e Kryemadhit u hodhën mbi 1 milion euro për shkollimin e fëmijëve, udhëtime, veshje dhe shpenzime të tjera luksi. Sot presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen zbret në Tiranë një vizitë dyditore. Pas takimit me kryeministin Rama, zyrtarja evropiane do të ketë një konferencë dhe pasdite hapet Kolegji i Evropës. Nesër paradite von der Leyen do të pritet në presidencë nga kreu i shtetit Bajram Begaj. Policia pritet konfiskoj Hotel Colombo në Durrës, i kthyer në vatër prostitucioni. Pronë e paltudës, objekti ka qenë në sekuestro që në vitin 2022 dhe pasi ka kaluar të gjitha nivelet e gjyqësorit, është lënë në fuqi sekuestro. Një ndërish luftëtarët e UÇK-s Fadit Geci dëshmoi në dhomat speciale në Hagë ku lëshoi deklarata të forta. Ai e quajti Hashim Thaçin të rrezikshëm dhe tha se disa nga të pranishmit në sallë u gëzuan kur anëtarët e familjes Jashari u vranë.